إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë Allahun Gjelle Gjelaluhu me falenderimet më të plota, ashtu si që meritoni madhi Zot falenderojt. O Zot, ju në ty të kërkojmë të na falesh edhe të mëshirosh ti e më i madhi fales. O Zot, ju në ty të lutëm i na udhëzon rrugën e drejt, në largon nga e keqa, në largon nga besi, në ruaj nga çdo dëm dhe nga çdo e keqe që e ka prej ardhi nga vetë vetja dhe nga nefsi jonë dhe nga shejtani i mallkuar. O Zot, ju në ti e më i mirë i ruajtës, u Allahu khairun hafidha, wa hua arhamur rahimin. E pa dyshim, Zot, jesh më i madhi, mëshirues, mëshirues i mëshiruese. O Zot, ju në ty të lutim, mos e dënatë të tubim që mbidhet për ty, mos e dënatë të gjuhë që të regën për madhështin dhe për fenë tënde. O Zot, ju në ty të lutim, mos e dënatë të sy që lëtojnë nga frika ose nga madhi për ty. O Zot, ju në ty të lutem, mos i dënato zemra që janë të mallëngjyra dhe të dashuruara pas takimit tënd ditën që do të dalim për para teje. Ja kethira la afu i ammen kethura dhembu ledejhi, gja e kel mudni bujur, jergju sotha anjur mi edejhi, e në dajfun wa gjeza u dajfi ihsanun i lejhi. O ti shumë falës ndaj robit që shumë ka më katuar, të këti po vjen më katari me shpres për të pranuar. Unë jam mjusafir të këti, e mjusafiri duhet ndëruar. E shhedu e nga ilahe illa Allahu mahdahu la sharikele, dhe shmojmë se i vetëmi që me drejt meriton adhurimin, as kushti e të përveçti e thikmi me bindjet plot, me sigurim më të madhe që buron nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit, je vetëm ti o Allah, nuk ka zot tjetër të ngjashëm ose të barabartë me ty. I vetëm krijimin tënd, i vetëm në cilësi dhe në atributet e tuja, i vetëm në adhurimin tënd. Allahu xhelle xhelaluhu krijuesi i gjithçkaje. Ditën e madhe, ditën e tubimit, ditën që do të dalim përpara Allahu xhelle xhelaluhu, ditën që rënqethen lëkurët, ditën që dritërohen zemra, ditën që do të lëkundët dhe nuk do të kenë stabilitet qoftë dhe këmbët e forta që kanë qenë forta në këtë jetë, ditën që njerëzit do të friksohen shumë sa që zemrat arrin në fyt nga frika, ditën që njeriu i bën dalje dhe familjarëve ti më të dashur dhe më të ngushtë, ditën që do të shohësh se si nëna praktis fëmijën e saj, ditën që do t'i shohësh njerëzit të dehur, të duken si dehur me gjithsa ta nuk janë dehur, por se dënimi i Zotit është shumë i madh, në këtë ditë do të shohësh se si disa njerëz do të thonë, o Zoti ynë, janë disa njerëz që kanë qenë me në dynja që neve nuk po i shohim këtu në tubimin e madh. Ku janë ato o Zot, a mos valli ke harru, a mos valli nuk janë rinjallë, e do të thuhet atyre, ne i kemi futur ato në xhenet me shpejtësi, ashtu si që ato garonin edhe shpejtonin në veprat e mira dhe i bënin ato shpejtësi sinqerta vetëm për Allah, vetëm për Allahun xhelle xhelaluhu. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu,
Sigur se dëshmojmë se i dashur i ynë Muhammed Mustafa i alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhelle xhelaluhu. Thot në hadithin e vërtet, kullu ummeti se yadkhulun al-jannata illa man aba. Të gjithë njerëzit do të hyjnë në xhenet përveç atij që nuk don. I than, kush është ai që nuk don i dërguar i Allahut që të hyjë në xhenet, pra të hyjë parajsën e Allahut, fitoj shpërblimin e madh. Thot ai që ndjek rrugën time do të hyjë në xhenet, ai i cili largohet edhe lën pas dore rrugën time, ky nuk don që të hyjë në xhenet. Profeti alayhi salatu wassalam. Xhamati nderuar, të nderuar vëllezër dhe motra muslimane, feja jonë është feja e pastërtisë, është feja e kthjellësisë dhe transparencës. Është feja e pastërtisë që pastron njeriu, e pastron atë që në detaje, pra që në thellësinë e tij deri në dukshmen e tij atë që shohim neve nga njëri tjetri. E profeti alayhi salatu wassalam na thot neve nga mirat e vërteta që janë shumëta, nuk është vetëm një ose dy. Pastrohuni se Allahu xhelle xhelaluhu ju a ka fal juve fen të pastër. Ndërsa në hadithin tjetër thot miftahu salatit tahur, çelësi i namazit, hyrja në adhurime është pastërtia. Ndërsa në hadithin tjetër thot pastërtia është gjysma e të gjithë besimit. E ata që ishin të mençur prej besimtarve, ata cilët janë të zgjuar prej besimtarve që besojnë Allahun edhe ditën e fundit, e kuptuan se këto hadithe nuk kanë për qëllim vetëm thjesht pastërtinë e trupit atë që shohim ne për njëri tjetrin, me rregullu plaçkat e trupit edhe rrobat edhe me u pastruar të fytyrat, dhurat edhe këmbët. Jo vetëm kaq, por se kuptuan se pastërtia fillon që nga thellësitë e shpirtit, zemra, mendja e gjithçka pastaj që ka të bëjë me njeriu. E Allahu Jalla Jalaluhu thot në Kur'anin famlar, Wallahu yuhibbul mutahhirin. E me të vërtet Allahu Jalla Jalaluhu i donë ata cilët pastrohen. Që kuptim ka ky ajet? Ata cilët pastrohen e pastrojnë shpirtin edhe zemrën nga veset, nga e keqa, nga mëkati, gjithashtu pastrojnë edhe trupin e tyre me ujë ose me atë që zëvendësojnë ujë momentet kur nuk ka ujë. Pra janë të pastër në shpirt edhe në zemër, por janë të pastër edhe në të dukshmen e tyre, pra atë që shfaqim neve tek njëri tjetri që e shef edhe robi. Ndërsa në ajetin tjetër thot i madhi Zot, ma yuridu Allahu muli e gjahale alejkum min haraj, walakin yuridu liju ta hirakum. Allahu Jelle Jelaluhu nuk dëmë që juhet ju hejnë siklet, nuk dëmë ju fusi juve në vështirësi, por se dëmë që t'ju pastëroj juve, dëmë që t'keni shpirtin e pastër, dëmë që t'keni zemrën e pastër, dëmë që t'pastëroni pastaj të trupin që t'jeni besimtar të hishëm, ashtu si që dënë Allahu Jelle Jelaluhu, si që kemi edhe fenë tonë, fenë e pastërtisë. Në Kuranin, fjallën e Allahu Jelle Jelaluhu i madhi Zot betohet. Thot, wa nefsin, wa ma sawaha, fa elhamaha, fujuraha, wa taqwaha, qad aflaha man zakaha, wa qad khaba man dassaha. Betohet në diçka që për Allahun Xhella Xhelalu është shumë e rëndësishme. Ai i cili është i madh, siç është i madhërisëm i madhi Zot, nuk mund betohet në gjëra të vogla, vetëm se ato gjëra që kanë rëndësi të veçantë edhe kanë pozitë shumë të lartë tek Zoti, ose kanë pra një domethënie, një kuptim shumë të madh, kanë një vlerë shumë të madhe. Për çfarë betohet Allahu Xhella Xhelaluhu? Thot pasha nefsin e njeriu, pasha shpirtin e njeriu dhe atë që e përsosi. Dhe atë që e përsosi, pra Allahu Xhella Xhelaluhu betohet në nefsin e robit dhe në vetveten e tij. Zoti thot, në anë frymëzimit, ja bëri të qartë njeriu se kush është e keqja dhe kush është e mira. Prandaj i shpëtuar është ai i cili e ruajti shpirtin e vet dhe e ruajti nefsin e vet, e ruajti trupin e vet nga papastërtia, që kur mos ta bëj pispra, e i humbri është ai i cili u bë pjesë e pistës edhe të keqes edhe të mëkatit.
thot Allahu xhelle xhelaluhu Kur'anin famlar, ndërsa i dërguari i Allahut lutej me lutje të sakta që na transmetohen neve. Ai ishte profeti i Zotit, edhe thoshte Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkaha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. O Allahu im, o Allahu im, jepi nefsit tim dhe vëqëmërinë, se njeri ju pa të vëqëmëri është i marrum. O Zotë im, jepi nefsit tim, shpirtit tim edhe egos tim, jepi dhe vëqëmërinë, tjetë njeri i regu, tjetë njeri i fisëm, tjetë njeri i dignitas, tjetë njeri i hishëm, tjetë njeri me parime, me regula, se nëse këto thyhen edhe këto nuk egzistojnë të shpirtit dhe të ego e rogu, të zemrë e rogu, atëherë ka morë fund kë njeri. O Zotë janë të kaju me zeka dhe pastroje nefsin tim, o Zotë i manë, sepse ti e me njëri i cili mund pastroj nefsin e robin, en të veliju ha, vë në ulaha, ti e pronari i saj, ti e i dashur i saj, ti e i që ke gjithë shka ndorë në lidhje me nefsin tim, i dorëzohi Allahu Gjelle Gjelalu hu totalisht. Pra, nga tekstet e Kuranit dhe nga hadithet ose duat profetike, kuptohet qartë se njëriu ka nevoj që të punoj me nefsin e vetë, ka nevoj që të ruhet nga keqja, edhe ka nevoj që gjithë mund t'i japi kurajo dhe t'i japi shpresë dhe t'i japi nxitje, t'i japi shtysë nefsit vetë që bëhet pjesë e mirë sas njëherë pjesë e keqës. E vlezër të nderuar edhe motra muslimane, kjo është një betejë, edhe kjo është një sfidë të cilën muslimani e ka në jetën e vetë, mbasi beson Allahun xhelle xhelalu, pranoi të madhin Zot, e kupton se ka dy forca të mëdha që kanë përpjekje dhe kanë betejë me njëri tjetrin deri në ditën që do të ketë jetë pra, edhe do të marrë frymën e fundit nga kjo botë. E këto janë e mira me të keqen. A do të bëhesh njëri i mirë apo do të bëhesh njëri i keqës? E sfida rritet edhe më tepër akoma kur njeriu jeton në ambient keq ose kur jeton në një rreth keq pra ose në një vend që nuk është me atë klimë dhe me atë atmosferë islame ose nuk dominon e mira ndaj të keqes, porse e keqja mundet të jetë më shumë dominuese sesa e mira. Prandaj do të mundohesh që të krijosh rrethanat dhe të krijosh kushtet e përshtatshme për nefsin tënd, që nefsi jot mos vijë prej dhe mos vijë si sprovë pra të keqes. Më sprovohet me të keqen edhe të bi prej e saj, do krijosh rrethin e mirë, me shokët e mirë, do gjesh ambientet e mirë, shtëpijat e Zotit edhe vendet kumësoja, kumësohet feja e Allahut xhaleshanu aty ku pastrohet shpirti edhe zemra, do largohesh nga punëqitë edhe nga punët e këqija, do mundohesh të lidhesh me librin e Allahut, do mundohesh të lidhesh pra me veprat e mira sa të kesh mundësi dhe mos lesh boshllik në ditën tatë, plotësoj agjendën, mundohu që të bësh vepra të mira që mos ngjeli boshllik, sepse boshlliku mundet që të shndrohet shumë shpejt në një vepër të keqe e ta mbushë librin ose faqet e librit tënd me vepra të këqija. Profeti alayhi salatu wassalam na thot neve shumë bukur edhe shumë qartë: "Ela wa inna fil jasadi mudgha. Idha saluhat, saluha lë gjesedu kullu, wa idha fesedet, fesedet lë gjesedu kullu, e në avohirë kallu." Thot me të vërtet, thot, në trupin e njërë, e njëriju, është një copë mishi, është një prej organeve i cili nëse përmisohet dhe nëse regulohet dhe nëse pastrohet, aj pastrohet dhe regulohet dhe përmisohet i gjithë trupi. E nëse prishet, prishet gjithë trupi, kush është kjo organ ose kush është kjo copë mishi, është zemra. Është zemra pra. Pra, vllai i dashur, ai i cili ka probleme me vetveten e tij, çdo problem i buron nga zemra. Që të flasësh fjalën e drejtë dhe që të flasësh fjalën e bukur dhe fjalën e mirë, e ti respektosh njerëzit duhet ta kesh në zemër. Që ti mos të jesh pjesë të keqes duhet ta kesh në zemër. Që syri yt mos shikoj haramin. Dije pra se zemrën duhet jetë rregullume. E nëse këmba jote shkon haram, nuk e ka fajin këmba, po e ka fajin zemra. E nëse ti je prej atyre cilët bën mëkate pra me gjymtyrët edhe me pjesët e tua, dije se s'e kanë fajin gjymtyrët, po faji është se është akumuluar dhe është grumbulluar në zemër. Gjithçka buron prej këtij organi, siç na thotë edhe profeti alayhi salatu wassalam. E duhet punë që me e rujt edhe me e rregullu, me e pastru zemrën, ashtu siç na ka fal Allahu xhelle xhelaluhu pastër. Çka kuptimi ka njeriu vishet rregullohet bukur edhe pastër?
Esi se mojën shkallë dhe të këbërberi me mirë më uqet, edhe me u regullua, me u pasru, ndërkohë që lezën ndërvarë zemrën e ka betar, ndërkohë që shpirtin e ka zëhem, ndërkohë që e brendshmja e ti është shumë e errët, e ndërkohë do me zbukuru të pastër të pra. Isoj si a i kazami mbeturinave që i hedhim neve, i guverd bukur dhe zbukurojnë ndërse me mrejna, pra ajo vlo me pisliqe dhe me mbeturina. Nuk ka kuptim, pra, kjo zemër duhet jetë e pastër. Sa rëndësishme është zemra, Amari ibn Jasir kur u dënu, edhe ishin duke e kërcënu me jetë vetëm që të shatën Muhammedin alayhi salatu wassalam. E javran edhe prindit ati aty në sytë vetë, e Amari ibn Jasir ashtu si që ishte, pra, ashtu si që ishte në gjendje, nën kërcënimet e mdhaja dhe nën kanosje për jetën, e shanë profetin alayhi salatu wassalam. Edhe më honë pra profetin alayhi salatu wassalam si dërgumin Allahut, me gjithë se din Allahut se i dërgumi Allahut ishte njëriu me i dashur në zemrën e ti. Kur shkon duke qajtë tek profeti alayhi salatu wassalam mbas asaj që i kishte ndodhur, me këtë shqetësim të madh, pra me gjithë se ishte sprovuar te familja ti te njerëzit më dashur, i thot ja Resul Allah, dola nga feja, të shajta o i dërgumi Allahut, edhe të më hova ty o i dërgumi Allahut, çfarë s'kam thonë për ty. I thot profeti alayhi salatu wassalam, profeti mëshirës i cili i kuptonte zemrat e kuptonte shpirtrat, i thot o Ammar, thot, a e the thot me gojë apo e the me zemër? I thot o i dërgumi Allahut, si mund ta them unë atë fjalë me zemër? Për Zotin, thot, vetëm nën kërcënim, thot, nuk e majta dot më torturat edhe dënimet që po mboshin, edhe e thash. Atëherë i thot, mos e çaj kokën Ammar, thot, mos e vrit mendje, thot, se zemra jote edhe shpirti yt është plot me iman, kjo është zemra. Megjithëse goja ka herë fliska tjetër gjë, nëse zemra pra nuk e ka atë. Kjo më merë ka parasysht e ka Allahu Gjelle Gjelle Arun. Qe ka zemra, ajo e cila shifet të këzotit. Pra ndaj profeti alayhi salatu selam që thot, inna Allahe la jandhuru ila suverikum, wa e gjësadikum, walakin jandhuru ila kulubikum wa amalikum. Me të vërtet, Allahu Gjellë Gjellalu nuk shet fizionomite dhe pamit dhe vjue, kush është më i bukur, vetë Allahu i krijoi njerëzit shumë. Nuk shet trupat e juaj, kush është më i gjatë, kush është më i fuqishëm, kush bë më shumë stërvitje, kush e ka rregullu para kravën më shumë dhe kush e ka rregullu muskujt e shpinës më tepër, kush është ai që ma më shumë kile. Nuk shet Allahu Gjellë Gjellalu hu kujt i hecen më shumë me njerëzit, edhe kush është ai i cili duket më bukur, edhe kush bën më shumë figurë kur shkon rrugë. Absolutisht kjo është e pavlefshme dhe kjo është e pa imagjinueshme ose e mfalme, është e pa llogaritshme tek Allahu xhaleshanu në raport me veprat edhe me zemrën. Nëse zemra është betar, siç thamë neve, ose është zehar, nëse zemra është e keqe, nëse zemra është e nxime, nëse punët janë shumë zim me zero, nëse veprat janë të qija, edhe peshorja e krau, pra krau i peshores ku vejnë veprat e qija është plot, dhe krau i peshores ku vejnë veprat e mira, është zero, ose është shumë pak thuj se hiq, atëherë e vlaj dashë zbukuro u satush, Zotin a falë zbukuro u satush, që të gjitha këto nuk të bëjnë do për para Allahu Gjellë Gjellalu. Ka nevoj për punë, ka nevoj që neve të regullojmë nefse tona dhe zemra tona. Gjëmat i ndëruar, Amr ibn As, kur vjen të këpërfeti alihi salatu e selam, që në ndonë musliman, i thotë profetit alayhi salatu wassalam, zgjat e dorën e dërgumi Allahut të t'ia besën. Se kur shkoshin tek profeti sallallahu alaihi wasallam, i jepshin besën dërgumit Allahut. Për çfarë i jepshin besën? Se besojmë Allahun një dhe një vetëm edhe askën tjetër përveç tij. Se adhurojmë vetëm Allahun xhelle xhelalu edhe askën tjetër përveç tij. I jepshin besën profetit sallallahu alaihi wasallam dorën dorë si burra. Se neve do të jemi besimtarë të mirë, se ne nuk do të bëjmë pisliqe, se ne nuk do të bëjmë hile dhe nuk do të bëjmë mashtrime, se neve nuk do të vjedhim, se neve nuk do të bëjmë imoralitet, se neve nuk do të bëjmë këtë, nuk do të bëjmë këtë, dhe të gjithë mëkatet e mëdhaja, ato më kryesore, ja përmendshin profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i jepshin një besë, cilën e pranonte vetë Allahu xhalla xhelaluhu. Atëherë vëllezër nderuam,
kur e zgjat dorën profetit Ali sallallahu alaihi wasallam Amr ibn As, diçka i shkoi në mendje. Diçka i shkoi në mendje se ishte duke bëj pakt shumë të madh, pakti më i rëndësishëm në jetën e tij, pakti me Allahun xhelle xhelaluhu. Atëherë e tërheq dorën më një herë dhe i thotë ja Resulullah, o i dërguar i Allahut, me një kusht thot. I thotë kush është kushti që po i veti Allahu xhelle xhelaluhu? Thot vetëm me një kusht, që Allahu xhelleshanu të më falë më gjithë çka kam bërë përpara këtij momenti. E pastaj për çfarë do vim më mbrapa, unë e di vetë se do t'ja besën se nuk do kthehem më të asnjë nga veprat e këqija. Busjesh profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, o Amr i thot, a nuk e di ti thot se në momentin që i jep besën Allahut edhe bëhesh musliman, Islami ja fal njeriu gjithçka ka përpara ti. Amnistia gjinore që i fal të gjitha çka ka bërë robi përpara, normalisht me kushtin edhe mos kthehet robi. Atëherë thot Amr ibn As, vallahi thot, pasha Allahun thot, ky ishte momenti më i bukur i jetës time, nuk jam ninë ai herë më mirë thot. E nuk jam plotsuar ai herë më shumë thot se iku ajo pesha, iku pesha e mëkatit, pesha e keqes. E thot, vallahi thot, sikur kisha vdek aty thot, besoj se do isha prej banorëve të xhenemit, nuk e kisha pishmon fare. Isha njeriu më i lumtur. E më mrapa thot kalon ditët e neve u kthym prap thot duke bën mëkat. Dy janë momentet që ta mbyllin gjithë bënton. Një moment është momenti kur njeriu vjen këtë jetë i madh i Zot, t'le amanet trupin edhe shpirtin që ti mbash të pastër. Edhe të thot siç e përmendëm hutbën e kaluar, robi im, një amanet shumë të madh ta besova jetën tënde. Mbaje të pastrat edhe mos e përlyj. Mos e përlyj me mëkate dhe me pisliqe. E momenti i dytë është kur robi pra i pendohet Allahut edhe kthehet në rrugën e Allahut, në fenë Allahut, bëhet musliman, kalin për zdytin, i pastrohen faqet e librit, i fshihen gjitha dosjet që ka tek Allahu xhelle xhelaluhu edhe fillon nga fillimi. A ka mundësi që këtë libër tamam të pastër ashtu siç na jep me Allahu xhelle xhelaluhu në këtë moment? A ka mundësi që neve të ruhemi nga e keqja, këtë shpirt edhe këtë zemër që na ka falë Allahu xhelle xhelaluhu, që neve jetën na bëjë të bukur, mos ta nxjime dhe mos ta zhysim edhe më shumë mëkate? A ka mundësi ti pendohemi Allahu xhelle xhelaluhu se Zoti është më i madh i falës? O Zot, ty të lutemi na fal edhe na mëshiro. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أزد ينتوت لوت من أفل أذن مشيراتي من ماضي فارس أزد ينتوت لوت من أعوذ زيت من مشو برتك مرميرا برتك دريتا تي أيشنا روان نذن أعوذ زن روان دريت كوش برغشتي منتون زوية دوريتوي Ti e Zoti shpirtrave tanë, Ti e Zoti zemrave trupave tanë. O Zoti, Ty të lutemi na jep neve lumturi dhe bukuri këtë jetë dhe në jetën tjetër pasosur. O Zoti, Ty të lutemi kështu siç jemi mbledh në këtë xhami dhe në këtë shtëpi tënde, na i fal neve mëkatet tona. Ti je i plot fuqishëm, asgjë nuk është kjo për bujarinë tënde, asgjë nuk është për mëshirën edhe për faljen tënde. O Zotë, ju në dimje, se sa do qofshin mëkatet dhe të metat tona, sa do qofshin ato dhe qofshin se shkuma e detit, pa dyshim mëshira jote, i te i kalon ato dhe i përfshin, sa jo është gjithë përfshirëse. O Zotë, ju në ty të lutemi, në fut njërë në gjenetet e begata, e në bashko me profetin tonë dashur, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, na bëj veprën e mirë dashur në zemrat tona dhe na shty neve dhe na nxit vetëm për mirë, na inspiro vetëm për mirë shpirtrat edhe zemrat tona. Na largon neve nga e keqja, na trego atë të keqja ashtu siç është, kur mos gënjehemi edhe mos provohemi, e na largo prej saj sa më larg me Allah, sa më larg prej saj dhe dëmit saj. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat. Jumaja radhën që vjen do të jetë në orën 1, nëse ndryshohet ora me lejen e Allahut xhaleshanu, siç do të ndryshohet pra këtë ditë siç pritet. Edhe një herë vëllezër, ju lutem afrohuni pak se ka shumë njerëz për jashtë. Nuk e qenë se është edhe shirë dhe nuk mund të akomodohen. Afrohen i pak edhe ngushtohen i Zotë ju zgjeron mëshirën e ti, Zotë ju nderoj.